Lenohemi nga hasi that, region ky që nga fusha e pleshme Prizrenit e ndan vetëm Drini. Aktiviteti është duke zhvilluar momentalisht klubi i letrarve. Klubi letrar Shtjevan Gjeqovi i hasit me qenërën sëm. Interkoliti të fmit. Do me thënë për qartë ujit. Tregullinët zorve, të zakonisht vinë prej smundje, vinë prej ujit pa pastër, që është karakteristike për këtë vend. Në fshatin Gorozhub, ekziston vetëm një kru, a i gjinët pikrish në vijën e kufirit me Republikën Popolore të Shqipërisë. Gjerë për disa vjetësh, kroni kishte dy qepa. Nga njeri merrin uj shtetasit e Shqipërisë, e nga tjetri shtetasit e Jugoslavisë. Në has, Lindi, në has u Vorës, edhe Katrina Josipi Kati, aktrisha me një vrekat ka hinona Prishtinë. Një portokallë,